Vučić dhe pas ngjarjes që ka ndodhur pra në Banjsk të Zveçanit. Zotë Ismaili, përshëndetje. Përshëndetje, shkodram për ju në studio dhe për shikusit të lejtë. I tonë, cilat janë reagimet e ditës e sotme që vinë nga Serbia pas asaj që kanë gjarë pra dhe ende, pra që është duke ndodhë në vritë e Kosovës, dhe fjalimit të presidentit Serb Vučić, i cili u mundua të gjejë një justifikim, por që edhe në konferencë për media u pa që nuk i dhe zi fort kësaj radhe. Po, në fakt, ka shumë pak reagime, apo thënë më mirë, nuk ka reagime nga ndonjë zyrtar, apo ndonjë oponent politik, e që është edhe opozitë e tillë çfarë është në krahasim me deklaratën e presidentit Vučić. Po thuaj se në një Serbi të centralizuar, çfarë është vetë presidenti, ai që pritet të dalë me deklarata, ndërsa mediat po thuaj se shumica tyre, por edhe aktere tjerë politik dhe ata të sektorit civil, heshtin kur ka ngjarje të tilla siç ishte ajo dje në Berin e Kosovës. Madje nëse i referohemi edhe deklaratës së Vučićit, e dim se edhe ai dje ju dasht kohë që të përgatis atë konferencë për shtyp në mënyrë që themi të dalë për opinionit me ato informacionet të mangëta që i kishtë edhe në një farë mënyrë të duket si një aktori dopët së qështë, por edhe si një qyqarë në paraqitjen e tij publike. Fillimisht ai kishte të konferencën në ora 14, më pastaj konferenca doli të jetë diku në orën 20. Edhe shefi zyrës është i quajtur për Kosovë pranë qeverisë së Serbisë Petković e anuloi konferencën e tij dje të thirrur pas dite në mënyrë që të pritej deklarata e Vučićit. Pra, Aleksandar Vučić është një figurë në Serbi rreth të cilit sillet gjithçka që ka të bëjë jo vetëm me zhvillimin të Kosovë, por ai është i cili jep lajme për pensione, për rrimën, për gasin, për rrugët, pastaj edhe për ato sallamët që bie çmimi dhe duke mos dashur të bastardoj, ai edhe që del nga frigoriferi, nëse i referohemi spotit të tij të famshëm të fushatës zgjedhore, kur ai del fëmijëve nga frigoriferi. Pra, ka edhe shumë shaka në adresë të tij, sidomos ditët të fundit në rrjetet sociale në Serbi që bëjnë tallje, nga se gjithçka sillet rreth presidentit të Serbisë. Ajo që mbëri nga pak ato zëre që unë dëgjova sot në Beograd, ajo që mbëri përshtypje ishte një deklaratë e ish shefit shërbimit sekret të ushtrisë së Serbisë.